Mevlan Shaba duket se është aratisur edhe njëherë drejt Gjermanisë. Duket se destinacioni i tij preferuar pas Shqipërisë ndodhet Gjermania. Ai në këtë shtet duket se ka jetuar. Për të ditur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Disa vite shumë të bukura të jetës së tij, madje nga aty ka dhe mbresa të mëdha. Ai ka treguar dhe më herët se ka bashkëjetuar me një gjermane, por tashmë çdo gjë ka mbetur pas. Pyetjet e fansave janë nëse ai shkon në Gjermani për të kujtuar të shkuarën e tij apo mundohet të harrojë të kaluarën që ka në Shqipëri. Por kësaj herë me vlanit i është bashkuar edhe nëna e tij. Të dy së bashku ato kanë udhëtuar drejt Gjermanisë, por se për çfarë bëhet fjalë më tepër ne nuk dimë asgjë. Por do të mësojmë dhe do t'ju lajmërojmë në lajmin e radhës. Mevlani madje ka postuar edhe një video fani të nënës së tij, duke treguar se ajo është mjaft e kulturuar dhe civilizuar duke hedhur plerat në vendin e duhur, por jo si në Shqipëri në kazanat që ne kemi, por diçka më e interesante që është në Gjermani për të ricikluar të gjitha mbetjet e duhura.